Linda. Ky është e Elbisit. Edhe e Lira. Hajde. Si jeti? Ja. Çka ke aty? Ka skapë me gjëra vive. Po ne jemi. Tek këtu. Kemi marrë shtëpinë re tani? Po. Mirë shtëpi? Po, zoti vive. Si jam valla? Si do të bëj dëshmitë? Si kam? Babi. Mama si e? Si do jo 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 jo. Ministër. Duhet. Ja sati nuk ka lëvizur që aty për u pritur juve. Po shtofu. Pavarësisht që i thoshim ne shtof jo thoshte këtu do ta pres. Hajde. Është e mirë. Ai e mirë. Avlodë. Si e? Si e? Do hymë mrena jo, a më do rrinë ashtë? Mrena do të përshë. Hajde, hajde. Draga një konë, draga një konë. Hajde, draga. Draga i mërë të gjenë dhe i të gjemi nërë. Hajde. Hajde, fudu, fudu. Fudu, më ti ti e zonë e shpirë përshë. Ti e stakën pa, a përshë. Hajde. Kërshë e dhe? Dira ka thonë dërinë kratë kërë ministrë. Se si kësha më ndruhën e herë që të ndihë kërë ministrë, bashkë e dhërisi. Hajde, hajde më kinë, hajde. Ullë, ullë, ullë. Më qashë, ullë qashë, ullë apërë të e më falë, sa. Si e më, që në të bërë atë? O, të shkia që u prishë, në? U prishë shpia. Në që shpje vjetër, apo? Vjetër. Ku ishe shpje? Pak me tukje, ndazim në 7 pato. Po kjo të shi? Kemi fillu shpje nëre. Tre dhe ma guzhin. Me shëf. Shë zatë fort, dhe bënd fort, dhe bënd mirë. E mirë është dhe betë kjo. Si që meriton ti. Shu dhe bëjtë. Ej, Eli. Eli, si? Jo, është për ty dhe të qoni, në? Pa për qoni. E, King? O, i jetë ka poshë se mën bëndë dhe shizi. I kam po firma dhe. Ja, për me qëj. I jetë do si rapist. I jetë, urdo. Hapën. Hapën. Dura dhe të hapën. Oj. Jetë dhe dhe. Abre më fort, abre, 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 abre. Të ndimojëm? Po, po, ndimojëm. Jo, të shi forte, abre. Po, të ndimojëm. Abre më më barë. Abre. Aaaa. Një të shiko. Duke... Duke lojen. Shive. Duke... Mësimet. Pikturat në kohën e lirë edhe prallat e krishtlindjeve. Në faj, dhe... Dekord? Ti e ke mene nge makina, shif libra tjere. Ades. Sa të hapun makina të dy. Ades hapun. Për mësime.
Këto janë stickersa që ti përdorësh për qef aty që ke vallë. Ti nisësh shumë si të dush ti. A kjo është kukla. Që e kukla? Që e lidhë me pas ka çantën në vete. Si keni kalu? Ju vrau pak të medjeve? Po, mund që... Më ka vetë si një ndrojt, mu, e më qa, e të më shtëka të më të gjeshë ndrojt, mu më të za me rrështë kriti, më hëti të parë, më të gjeshë ndrojt, në hëti ki, e më sot i dhëmë. Rrështë, a ki të kërëj. Se më pas dhëmë në gjithë, e më në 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 zë dhe zërë. Po shpinë kërë keni bërë të shpinë? Kështë të të pandemja, dhëtë në rrëdhenë, pa i të gjeshë. Një bëgë shu, hajde, si gëri mundë. Në të bëgë me të tonë, kemë gjënë me në redhë të tërë. Këtë në të gjartë të tërë, rrëtë në gjithë i në hoqë, rrëtë të vinë. Më në bëjë zhurë bëdo më këndë. Qartë, ku të qëjë, se në hëqë, që pak gjënë të gjartë të tërë, që bëgë në redhë të tërë menë. E të në zirë më gjartë të një. Asë një gjarë për t'i gjithë. Jo më lërë qoftë se... Lërë qoftë. Rahmet pas ka qënë dhe sa një këtë vendi i këshke e jodë, Borel? Njëmë, njëmë. A, janë dhe jemi? Njëmë, jo, jo. Nga Borel. Pa. Nga Borel. Po pra nga Borel, po. Nga Borel. Të këtë qënë, si Borel si tu, baru këtë. Në shpikë. Në Borel, baru, në pasën në shpikë. Në qaj e marrë, me qaj e vëmë? Në të pinartinë, në të pinartinë, të lajë, ligërë, të dhe më komitet që që në, në të pinartinë, vëgri. Pa shpikja që dhe të herë, të një pa shpikja. A dhe që atë herë, që në kone... Pa shpikja. Në të e pa shpikja, në të herë. E po të ashti e shpikja dhe bërëm këtyre. Po kërë e mojë? Ja. To të ashti në se mundë. A do kënë fatin? Rok. Të rriten në shpi të re. Po këtu që keni mirë shpia, no? Po, po, mirë që e rarë. Gëgja, që mirë më mirë se e që kishit, po e, no? Po, e shpi të re. Po, me fatë në shpi të re. Me shpi ka bëhe tira, më nëndërë. E tira e për në shpi. Se mërë, unë do të bashkë me ministrën. Êshtë dhe cizë manë bashkë me gerën të zyra, po vjenë bashkë mamin e vetë të takë kërëtarë. Kërë atë të pasër, oke, okay, bamë rëfikimin e shpijës e patë bërë rëfikimin e komisioni, shpijë është e papanuar, e shkëm bashkë me ministrën e dhe dhamë fjanë që shumë shpetë të abërë shpijënë. I gjetëm dhe shpijën i Sëllë Meqira këtu, edhe fillon tre buzhinë për banë shpijën. Me 20 janarë shpijë bësë e mbaronë dhe jetë me qesë ndorë, i këmin e tapër dhe me klasë ushqime, me reshë mbatje. Se dhe shpijë bërë që të Makinën po, bojnat po, librat po, shpinë po, po ju që të bërë një dëri? Pësaj? Vetëm dhjeta. Vetëm dhjeta. Nuk ka më nënta e teta. Pa. Ti me dhjeta e ti? Pa. Gjitha dhjeta? Pa. Mos lësho asë një dhjetë. Se ti, kur siel dhjeta, shpia forcohet. Kur ti sjela do në i notë, kështu në i... Ta, shpija fillon të visë. E ke në gjithë dhe marrë e në të visë? Këshu edhe mami dhe babi janë më të fortë, knaqen, punojnë, edhe ju e ju rrisin në mi. Skërkoj ma si gjone, zdu ma si gjone, du vetëm dhjeta. Se sa më shumë dhjeta sot, aqë për mirë nesme. Këtove? Po. A, është. Po të mirë. Këtove ti mështë. Në qaj, me këj e tifos ti? Jo, piktor. Piktor e diun e mora vesh pra një zullat bëjnët, po me këj e tifos ti? Me Messi. Me Barcelon. Me Barcelon. Me Messi. Me e vetëm shumë. A shumë, ka qenë pikturë? Ka në gjatë pesh, ka qenë pikturë në vatë. Më thënë e mos e ndaj pikturë. Do bëjt bëja qi si puna ime. E ke i zanat në gjep. Si doj të vipuna, gjithmon ka nevoj për bëja qi. Se gjithmon
Duhet bëhet gjiu. Gjera modeli, gjera vazë gjiu, vazë në gjiu. Sa të shumë. Po veta 20 më ranë shumë, më ranë shkjere? Po, po 20 më ranë. Po të da kompetone, në lisha? Po, po, po. E dirës, imi të diruar për e dirën, tani. Shre më vej. Ka po shumë kryetar. Janë 24 në total, nuk janë në proces. Në proces, në proces, nëse ka do t'i. Nuk kemi në më në qakra sot. Ka filluar bonusi qeras, 5 djetë sa të parat janë sot. 58 familje. 58. I kanë marë. Të thonë në mbërdojnë dhe pjesa tjetër, 260 në total. Ska qadrë? Jo, jo, jo. Jo, nuk kam në qadrë. Gjithë shpia. Shqyrë, sa do qadrat. Dhe da njështë në mbërdojnë. Në mbërdojnë parata që janë në... Në fshatë, se ata, ata kanë drejtë, që nuk du t'i nga, nga toka, nga bërtia, nga puna, edhe ata kanë qadrë, nuk du t'i fëtësoj me qadrë dimërore, po, si do qofë qadrë, qadrë, nuk është shpi, tjetër gjotë. Dhe në gjithë se kanë besua, se kanë prikë, në mërinë ka shpetë, flasë qoftë që në avatë e parë, afrimis qadrëve, ushqimeve, veshmbatis, e dhe ko rekord që edhe pjesa e bonus qiras që se morë në përshpija, se s'ka ndodhë atare, njështë dhe asë se besojnë, se që ata ki madhe me 20 krye familjarë nga këta, personalisht, dhe u duke vete si andro, është të vërtet, që në vërtet njënë për nërpagohet ajo qiras. Qa një bërë në një, qa një bërë, si të bërë në këtë bune besimit, se aj shumë edhe një gjurë jemi gjithi soj, ta gjithë rejnë, ta gjithë të punë kanë, ta gjithë qëtu janë, ta gjithë shumë i vetë në vetë, sa gjithë. Me jo edhe në këtë punë kemi. Këtë punë kemi. S'kemi punë tjetër. Êshtë pjesë e punës edhe me duru, edhe të shamet, edhe renat, edhe shpife edhe me gjitha. Do të me duru, s'kemi që punë. Që nuk në vretë në forconë. Por që në ka sprovu shumë, zoti këtë rrave. Në ka sprovu shumë. Po besoj do t'ja dalim, do t'i bëjmë shpijtë për gjithë. Shumë janë, po... Ne punën në të fjallet, se një gëzjetë punën. Një gëzjetë punën. Po dhe besu me zoti. Besëm ke zoti, o gjohë maj mirë një... Ke zoti dhe ke dhjetat. E dhja, kene i fjallë kërë ti? Dituria, dituria. Dituria është pasuri, pasuri. Sa më shumë të jeshtë tu, aj më shumë do të jeshtë desmi. Qa ka të i pse emocionore, qa për i rëpon? Ja, dhe më të rruë ty si në kërë. Jo, qa të rruë, më të kanë thonë... Jo, asë kush, ja, ja. Kanë thonë në gjohë për ti, di në i vjeshti, në i vjeshti. Po, në i kanë, në i vjeshti, në i... Di në i vjeshti. Apo ke emocione? E kanë arru, ka njëse... Një arru, je. Po më ndojë një. Po të i vjeshti, jo, dhe se ka emocione. Ka emocione. Jo, qovë. Si i duke, si i duke bje aji, aji? Aji di këva shumë, e. Aji me makinë. Me një vje. Thumë jetë vje. E dhjetë me timon, patifon, patimon, shoferi jove është kampion? Ta kaloni gëzuar vitin e ri. Ti kesh me shëndet gjithë. Të pasha, të mali, të rrëmë. Dhe ne qa kemi mundësi do të ndimojmë, aj sa kemi mundësi. Por, më vjen mirë që i sëmë. Dhe shpinë pa të gjithë, e kemi gjithë nëjë, se s'ka të mundësi të shketë me gjithë shpinë. Pa të gjithë në vetë shpinë. Po të gjithë më të gjithë? Gjithë është përhori, pa pa. Gjithë. Pa në gjithë, pa të ndimojmë. Ma o fortë. Qa të bëjmë? Do më përcjede është ti, zoti shpijë muzikije, do më përcjede është muzikije. Hajde më përcjede, hajde. Hajde se nga punë tjera dhe shti, hajde. Shumë falim derit, për mikë pritjen. Jam shumë i omër, vetë nuk haka, ramë. Hajde. Të dhe marë. Hajde. Falim derit shumë. Treka! Pas keni shkuje, pas keni...
spin, übers Glück prekada. Edo bor. Bor. Gjallë. Respekt shumë. Edhe thjesht më rrom të marrë. Falimdejt për të dalë. Falimdejt të dalë. Hajde, nuk pashë. Nje. Nuk pashë. Leo Messi. Edhe më të arronë. Si kurë. Jo. E mi nga jo gjithë do shpi gjithë do bërën, bëja gjithë, dy mërë. Kanë nevojë për bëja gjithë. Nuk pashë. Shumë mirë. Shumë, shumë. Edhe tjerë dhe të stëmë. Pa, pa, pa. Perfekt. Êshtë bodhe këtu është 90% e vinitimit që i këtë të asë pas kërkeza dhe që kanë pas në që e të arpë. Perfekt. Hajde. Po që gjyra kërë? Në të kamerë me telefon. Po që gjyra kërë? Telefon.